Spari du një vrejtje shumë serios administratës kuvendit. Një deputet me thirë një musafir, jo me qenë ne që jemi këtu, ka se 30 deputet, e kanë për detyrim, për obligim me qenë administrata këtu dhe me pas zërimin. Është keqpërdorim flagrant e asaj që ata e kanë si obligim dhe si detyrë. Dhe vërtet, është ndoshta edhe lëshimin. I gjithë neve që jemi këtu, këta që jemi. Nuk kanë të drejt me na i mohu që ta kemi zërimin dhe tjetë administrata, pavarësisht sa deputet jemi. Pa fol për faktin dhe për faktet që ne jemi duke zbatuar edhe kushtetutën, edhe ligjet, edhe rregulloren. Dhe ata që nuk janë këtu dhe nuk po e thrasin seancën, janë duke i shkel. Sot përsërimi këtu. 18 ditë pas të i kalimit të afatit kushtetues për konstitutimin e kuvendit. Për të 9-ën herë. Për të 9-ën herë po vim në këtë sallë për të kërkuar diçka që në një shtet normal nuk do të duhet të kërkuaj fare. Do të ishte detyrim, obligim, që kuvendi të konstituohet. Jo që të fitoj PDK-ja ose Alianca. Jo që të humbë dikush, po që të fitoj e Republika e Kosovës, shteti. Që të funksionoj ky shtet, që deputetët e zgjedhur nga qytetarët të mund të ushtrojnë mandatin e tyre. Zgjedhjet u mbajtën me 7 qershor. Rezultatet u certifikuan me 8 korrekt. Të gjithë kemi pranuar rezultatet, si ka kontestuar askush. Kushtetuta përcakton afatin prej 30 ditësh për seancën konstituive. Ndërsa rregulloria e kuvendit është paqe qartë. Seanca konstituive përfundon vetëm me zgjedhjen e kryetarit dhe të nënkretarëve. Ndërsa ndërprerjet e saj nuk mund të jenë më të gjata se 48 orë. Dhe kjo është e qartë shumë, sepse kemi përvojë nga e kaluara. S'kemi shpik asgjë. Dhe pyetja është shumë e thjeshtë. Kush ka të drejtë ta ndalë konstituimin dhe përfundimin e konstituimit të kuvendit, të dalur nga zgjedhjet e 7 qershorit? Kush ka të drejtë t'u ja marrë deputetëve mandatin që ka dhënë qytetarët? Kush ka të drejtë të vendosë se kur Republika funksionon dhe kur Republika pret? Asnjë deputet, asnjë kryeministër, asnjë parti, as Albin Kurti, dhe sidomos Albin Kurti s'ka të drejtë ta bëjë këtë. Albin Kurti është një vandal politik. Cili është dallimi i Albin Kurtit, që ka vepruar para 20 vite, duke përmbys çdo gjë? Cili është dallimi i vandalit Albin Kurti që ka krijuar vandalizma këtu? Dhe cili është dallimi dhe veprimet që po i bën sot Albin Kurti si kryeministër i jashtëligjshëm? Nuk ka asnjë dallim. Ky shtet nuk është pronë private askujt. Kushtetuta nuk është pronë private. Kuvendi nuk është pronë private. Republika nuk është pronë private. Të dashur qytetarë, ky vend ka vuajtur shumë. Këta qytetarë kanë thënë shumë. Sheku i Burgje, me mira të vrarë, me krejt ato pasoja që ka shkaktuar lufta. Dhe sot ne jemi në situatë që nuk ka asnjë përgjegjësi për atë çfarë ka ndodhur këtë vend dhe sa çfarë çmimi është paguar. Është përgjegjësi e jona. Është përgjegjësi ndaj atyre që ranë. Është përgjegjësi ndaj atyre që vuajtën, familjeve tyre. Përgjegjësi ndaj brezave që vinë pas nesh. Sepse dëshmorët nuk luftuan që Kosova të kishte vetëm një flamur dhe vetëm një emër në hartë. Ata luftuan që Kosova të ishte e lirë dhe të ishte shtet. Shtet me ligje, me institucione, shtet me demokraci. Shtet ku askush nuk është
dhe nuk guxon të jetë mbi kushtetutën dhe ligjet. Kam pasur nderin personal të dyfisht që brenda një jete të përjetoj jo vetëm çlirimin e vendit, por edhe shpalljen e pavarësisë Republikës. E kemi pas ëndër dhe kemi pas i realitet. Është e arritur e madhe. Shumë nga ata që kanë dhënë shumë më shumë se ne, nuk e kanë pas këtë privilegj, të shohin Kosovën e lirë dhe të pavarur. Dhe pikërisht për këtë arsye, përgjegjësia jonë është më e madhe se kur. Sepse brezi ynë nuk ka përgjegjësi vetëm ta kujtoj se si u fitua lufta. Ka përgjegjësi ta ruaj atë që u ndërtua mbi atë liri. Ta ruaj Republikën, ta ruaj kushtetutën, ta ruaj kuvendin, ta ruaj demokracinë. Të dashur qytetarë, në këtë kuvend, kam parë institucione që ndërtoheshin nga asgjëja. Kam parë ligje që krijonin themelin e shtetit. Kam parë partnerë ndërkombëtar që qëndronin pranë nesh, ndërsa Kosova po ndërtonte vendin e saj në botë. Dhe pikërisht, për këtë arsye sot e them me shqetësim. Është shumë e lehtë të dëmtosh një institucion se sa ta ndërtosh atë. Një shtet nuk rënohet domosdoshmërisht brenda një nate. Ai mund të rënohet pa nga pak, nga dita në ditë. Sot shpërfilet një procedurë, nesër një afat, pastaj një institucion, pastaj një vendim gjykate, dhe një ditë zgjohemi e kuptojmë se nuk po qeveris më ligji. Ka anarki. Po qeveris vullneti i individit. Kjo është rreziku më i madh që kemi sot. Albin Kurti duhet ta kuptoj një gjë. Koha e anarkisë ka kaluar. Nuk mund të përballoj ky vend anarki të tilla. Dhe as që duhet ta lejoj. Kosova nuk është më një vend pa institucione. Kosova nuk është një territor ku secili vendos ligjin sipas vetes dhe e njeh ato cilin do ai vet, atë ligj. Kosova ka kushtetutë, ka kuvend, ka gjykata, ka ligje, ka procedura. Dhe kush merr mandat politik duhet të funksionojë brenda kësaj kornize. Ose nuk duhet të futet fare dhe të bëhet pjesë e konkurrencës politike. Ky është dallimi mes një aktivisti dhe një burshtetasi. Ai që respekton ligjet, ai që respekton kushtetutën, ai që e din çka është shteti, është burshtetas. Dhe burshtetas nuk mund të bëhet ai që nuk e njeh shtetin, dhe nuk e njeh kushtetutën e tij. Zoti Kurti, ktheu në institucione. Historia ta ka dhënë një mundësi që të dalësh, sigur se shumë të tjerë në mal dhe të luftash për këtë vend, ke refuzuar. Historia, e ka thënë presidenti, nuk mund të rishkruhet. As historia personale e as kujt, as e Albin Kurtit, nuk mund të rishkruhet. Ajo është çfarë është. Ktheu brenda sistemit kushtetues. Ktheu brenda rregullave të Republikës, e janë në kuvend. Lejoje procesin demokratik të ecë, sepse politika brenda institucioneve quhet demokraci. Politika jashtë institucioneve, kundër rregullave dhe mbi kushtetutën quhet vandalizëm politik. Dhe vandalizmi politik institucional sankcionohet me ligj. Në një shtet tjetër, që shkelje ka të rënda kushtetuese dhe ligjore që do të ndodhin, Zoti Kurti do të përballeshet me një përgjegjësi serioze ligjore. Kolegë të nderuar, qytetarë të dashur, ka një ironi të madhe këtu. Për vite me radhë, Albin Kurti ndërtoi identitetin politik duke kundërshtuar institucionet, që në fakt është identiteti i vandalit dhe jo idealit. Në rrugë, në protesta, në përplasje. U ngrit mbi koka njerëzis të pafajshëm për ambicjet e tij personale, në kundërshtim të proceseve çliruese dhe shtetformuese.
Sot ai nuk është më protestues jashtë kuvendit. Ta ka dhënë betimin e deputetit, ka qenë në krye të shtetit, ka qenë kryeministër. Është një dallim i madh për një të përgjegjshëm, për një që e din çka është përgjegjësia. Mes revoltës dhe përgjegjësisë, mes partisë dhe republikës ka dallime të mëdha. Jo që si din, po nuk po ta, sepse për t'i ditur, sigurisht që i din. Dhe pikërisht këtu ka dështuar Albin Kurti, sepse mentaliteti i vandalit politik nuk mund të bëhet model qeverisje. Vendi nuk mund të mbahet vazhdimisht në krizë. Institucionet nuk mund të trajtohen si pengesa që anashkalohen kur nuk të përshtaten, kur nuk janë sipas masës sonde. Partnerët nuk mund të trajtohen si të panevojshëm kur nuk të japin të drejtë. Kushtetuta nuk mund të respektohet vetëm atëherë kur ty të konvenon. Demokracia është pikërisht e kundërta, e krejt kësaj. Demokracia testohet kur rregulli nuk të pëlqen. Demokracia testohet kur nuk i ke votat e mjaftueshme. Dhe duhet pragmatizëm politik. Duhet të dalësh nga vetvetja, siç kanë dalë të tjerë lider, se si as i pari as i fundi që ke dalë i pari në zgjedhje. Demokracia testohet kur institucioni të kufizon, sikurse ligjet, që të kufizojnë për të bërë çfarë ty të mteket, e çfarë të dituash. Demokracia testohet edhe kur duhet të pranosh se shteti është më i madh se ti. Kjo është esenciale. Për 6 vite, e posaçërisht këto 2 vitet e fundit, Kosova ka kaluar kriza të një pasnjëshme politike. Ka kaluar zgjedhje pas zgjedhjeve. Ka pasur tension institucional. Ka pasur përplasje me aleat, përplasje me Shqipërinë, ndërhyrje shumë të damshme të shqiptarët në Republikën e Maqedonisë Veriore. E kanë damtuar në esencë çështjen shqiptare. E kanë kthyr mbrapa. Kem parë një polarizim të thellë të shoqërisë. 2 çështje që mua më shqetësojnë më shumti. Ashtu e demontu shtetin institucion për institucion. Të fundi kanë met komunat, cilat kanë thirrur një protestë për shkak se i ka zhvesh nga çdo gjë. Dhe po do t'u marrë edhe tokën që kanë. Dhe së dyti, mbjellja e një fare shumë të rrezikshme, e përplasjes brenda nesh që ku mund të përfundoj në e dim. Ky nuk është sukses. Ky nuk është stabilitet. Ky nuk është shtet ndërtim, çfarë po ndodh sot. Ky është dëm institucional. Dhe dëm institucional nuk i bëhet vetëm PDK-s, aleancës, një deputeti, i bëhet Kosovës. Sepse kur deputetët ose deputetit ja pamundson ushtrimin e mandatit, nuk po hesht vetëm deputetin, po hesht qytetarin që e ka votuar dhe ka mbështetur. Kur kuvendi nuk funksionon, qytetari nuk ka përfaqësim të drejtë për drejtë të plot. Kur kuvendi nuk funksionon, nuk ka mbikëqyrje normale të pushtetit, nuk ka debat parlamentar, nuk ka ligjvënie normale, nuk ka republikë parlamentare funksionale. Prandaj ne kemi ardhur sot këtu dhe të vim përsëri, jo sepse na pëlqen kjo sallë kështu, po sepse e konsiderojmë që është interes jetik. Nuk na intereson dhe një spektakël, kemi ku të flasim, kemi çfarë të themi, po jo në këtë rrethana, jo në këto kushte. Por ne po vim këtu edhe për një çështje, sepse dikush duhet ta mbrojë parimin se institucionet nuk mund të mbyllen me urdhër politik. Ne do të vim çdo 48 orë. Do të kërkojmë seancë, do të kërkojmë konstituimin e kuvendit, do të kërkojmë respektimin e rendit kushtetues, sepse ky vend nuk i takon Albin Kurtit, nuk i takon Avni Deharit, nuk i takon as PDK-s, po i takon qytetarëve të këtij shteti. Dhe një gjë mbani mend, sepse keni pa këto gjithçka dhe keni mbajtur mend gjithçka. Qytetarët e Kosovës dhe vetë Kosova do ta fitojnë këtë betejë përballë vandalizmit politik të Albin Kurtit. Dua të përfundoj me një mesazh shumë të thjeshtë. Zoti Kurti,
ka ardhur koha të zgjedhësh mes partisë dhe shtetit, mes vullnetit personal dhe kushtetutës, mes blokatës dhe institucioneve, mes politikës së rrugës dhe përgjegjësisë së organeve të Republikës. Koha e vandalizmit ka kaluar. Kosova ka shtet, ka kushtetut, ka institucione, hyr brenda, respektoj dhe lejoj të funksionojnë, sepse njerëzit ndryshojnë, qeverit ndryshojnë, partit fitojnë e humbin, por Republika duhet të mbetet si e tillë. Kushtetuta duhet të jetë funksionale dhe të zbatohet në përpikmëri, dhe demokracia duhet të fitojë. Hape rrugën për konstituimin e kuvendit, sepse nuk ka njeri tjetër që mund ta detyrojë avnitearin ta thret seancën, përveç Albin Kurtit. Nuk ka grup parlamentar, s'ka qeveri, s'ka vetëmendosi, ka veç Albin Kurti. E keni parë, thash edhe më herët, në seancën e fundit e pyesin hyrje deputetin Albin Kurti për seancën, i kanë përgjigjer ftesës së avnitearit seancë. Ndërsa avnitehari nga këtu thotë ju përgjigja ftesës dhe kërkesës të Albin Kurti për në thirrë seancën. Të injizuar, e keni pa ju, këthe në rapa. Nuk dua të mendoj se çfarë mund ndodh nëse nuk konstituohet shprejt kuvendi dhe nëse nuk vazhdohet me jetën normale e politike. Përgjegjësia bie ekskluzivisht mbi Albin Kurtin. Faleminderit.